Shiritat u vendosen e komunikacioni u ndërprej. Rruga vjetër e teqës që lidh Kaçanikun me hanin e Elezit u dëmtua kur rrëshqit i dheu. Banorët thonë se qysh mbrëm e kuptuan se pati defekte. Ko s'ka t'ishtë ikon hapë, me kam, e bërë në konë mirë, ka shë mërë kërë në borë, kusë ku marë një bateri në altë, ku këshu ishë një hapë ko s'ka. Ta në një ka nënë, ku më dojnë më zrake me drita këshu, kishë mos pas vijë konë bërë. Ta në ka nëjtë e gjithë që më tepër, natës. Ta në e më qënë sabah herët, ku këmë pavish kishë pas shërë. Kjo zonë pranë Lepencit njët nga banorët për shambje dhe jo mirë po jo në këtë mas. Edhe një herë ka ndollë, po ma pak dishka të me thonë, në konë po ka lutën në përgjësi tukaj, jo mu që o kështonë kësi dhuji. Dikush tjetër po thotë se shkaktar janë edhe ujrat në toksor. Kjo është vetëm prej ujrave tërshëm. Kosovë, përshemë, kjo nuk ka ndollë pëse amë mushë në rruga. Kjo ndollë se ka redhet ujet prej kodrës. Tani banorët kanë shtuar kujdesin për ta parë nëse do të ketë shembje tjera. Me pa e se sa për rrëshqet kjo pjesë. Veç për qanë kjo si ma e thjeshta për një matje të thjeshta kjo është. Për të parë se si është gjendja pas rrëshqitjes së rrugës, erdhi dhe kryetari komunës së Kaçanikut Besim Ilazi. Ky tha se do të intervenoj për ta përmirësuar gjendjen, mirë po pret ndihmë edhe prej Ministrisë së Infrastrukturës. Kjo gjendje që është kriju tash, besoj që bashkëkohisht komuna Kaçanikut dhe ministri në linje, do të mundohemi që ta zgjidhim këtë problem, me qenë se si që i vetë dhe vetë nga pjesa e terenit, kjo një hapsin mjaft e madhe, me siguri dhe koste e kësaj stabilizimi do tjetë mjaft e madhe. E përveç ndërprerjes së komunikacionit, banorët e zonës kanë mbetur edhe pa ujë, pasi që gypi ujësjellësit kalon për skaj rrugës e tani furnizimi është ndërprerë.